Asociacioni Alternativi Shkrimtarëve të Kosovës me Selinë Gjilan, RS Klubi Beqir Musliu në bashkëpunim me Bibliotekën e Qytetit Fanoli në Gjilan në shenjë të librit dhe autorit Muhamet Alili, për të cilin ishte libri i tretë me radhë i këtij lloji me tregime që u përurua, organizojnë një bashkëbisedim me krijues e Ardashës. Kritike e lexues tham fjalën e tyre për vlerat e këtij libri i cili gjithsesi pasuron letërsinë veçmas në llojin e tregimit, duke ruajtur kështu edhe një traditë e shkrimtarëve gjilanas të cilët i kanë dhënë shumë emra, tituj e vlera prozës shqipe në përgjithësi. Disa nga krijuesit e dashamirët e pasionuar të librit dhe pjesëmarrës u prezantuan me vështrimet e tyre me përshtypjet e veta për librin. Kurse Sabit Rustemi, botues, foli për veprën tashmë të botuar dhe në duar të lexuesve. Muhamet Halili vjen shumë i pjekur tashmë libri të tij të tretë. Tam libri të tretë me tash janë botuar, se Muhamet i mund këtë të më shumë libra të tjerë në dorëshëm. Bile me një tjetër veç kemi konkuruar, me një shqinë e kulturës e visë sportit, ndoshtë edhe presim që ta përgjën dhe atje për botim. Për shtypje për librin dhe tregimet veç e veç, i dhan edhe Biser Mehmeti e Sinan Sadikur, recensant, pastaj Fatmir Latifaj, Agim Kajtazi, Selvete Avdullahu, Fadil Kajtazi, Hese Zymberi, Qazim Azizi, Nevzati Sufi e Arsim Halili. Ndërkaq Nehat Ramadani foli për tregimin Orgazm Liderësh, i cili përshkruante realitetin politik në vend me tone kritikuese e satirike. Këtë tregim ma kujton bisnit që në vire së dhe një, modën e kurë që në Sërbi e Qandri në Greqi, që në realitet e kurë të gjitha ishë në rejë, për që gjelën nga të historit. Mjeshtiria për shkrimi dhe qasë e tregime dhe Muhammedet, sa reale, sa historike, geografike, satirike, për gjithë një në tjerë dhe aljashme. Jam mërgatër të kuptoj orën, shurën, kafën, telefonin, duke bërë krahasimet më të mira që mund të ngjarë një njeri normal në të tërë dekadat e fundit për të lidhur lëmshën gjeografike e historike të tregtarëve bizantinë, Ire, Modë, Kuqe, Çandi. Krejt në fund, autori i librit, Muhamet Halili, falënderoi të gjithë për pjesëmarrje në promovim dhe ata që e ndihmuan të japin dritë kësaj vepre. Nuk do të flas as për librin, as për vlerimin, por do të fokusohem vetëm në falënderime, sepse e meritoni, duke fituar për mamën shoqes, falënderit që na dha fjalën, falënderit që më dërgove këtë ngjallje, për të kaluar te ju që keni bërë kohën e ju e të çmushëm dhe keni bërë këtu pëtoj se në minore gjusëm, edhe pse pa u bërë këtu, po ju në deruat me prezencën në ullët, në nejë falimderit së cili që është këtu prezent dhe që ndohë kohën për që e pjesë e përrogimit të libritim të drejtë. Po shumë falimderit për gjithë ju që latë një pështrem një mendim tuajnë për librin, sepse e shumë të vetëns për mu, sepse unë i të apoja të vërësit që në që se unë shkruaj për të shkruaj, unë shkruaj konkret për të këmë, gjatë të për mu shumë rëndësi ka lexuesi në anë parë, edhe përnda këmë intereson shumë edhe në dhimi në dhimi i ti. Ky ishte një përurim pak më ndryshe i librit si dhe autorit, ndërsa u paralajmrua shumë shpejt edhe botimi i librit të ri nga autori Muhamet Halili.